Vede Çava. Bravo. Pandimi në askujt. Bravo. Bosh, dhe ideja më në kashë. E Adri është dini! Sta të vita! Shteti korruptuar! A ti se mundon! Teatri është i hini, stajnë e ditot, shteti korruptuar, ati se mundot. Teatri është i hini, stajnë e ditot, shteti korruptuar, ati se mundot. Liri demokraci, liri demokraci.